E gjithë kjo përpëndari do t'i parapri jo vetëm jetës studentore, por edhe angazhimit ushtarak të ti. Une që besa kërë shkoj në shkollë, une në reqisha për Prishtinë, a i si shkojnë ajo punë heq, a i si shkojnë në shkollë heq, a i shkojnë tjetër ka aty shkojnë e nuk kom ditë. Nuk e ka ditë, familja nuk e ka ditë, se dhe kur vike, mavi vike hypke për balkoni, hypke më rëndë, për mos me ditë gjyshja, se gjyshës vetë i thëjke nonaj. Thëjke nona mos ta dinë se më nënë shumë, se une ka të shkojnë në për malijën dhe për ato, e nona nuk, faktik ishtë nona se ka ditë, që shka ka bënë Adriani. A i, për asë një qast, nuk do të qëndroj indiferent dhe i njarive të kohës. Që të që e pështime dhe të këtjerë, në shoha dhe ndita e bashkohëm, që është mas mire. Me 21 prill vëritët studenti Armendaci, në rëthana kur paradoksi i të qenit rob i lumtur, kishte marë për masat maruese. Adriani fton studentët që të bëjnë homazh për Armendin, e që qëllim ishte bashkimi studentëve për të kundërshtuar rrugën irituese të nënshtrimit. Qmenduria e lëvizjes paqësore do ta quanin dorë zgjatur armikut, kësaj Adriani dhe studentët e tjerë do t'i përgjigjen. Ne nuk jemi dorë zgjatur e Serbisë, as e lindjes, as e prendimit, por jemi dorë e cunguar e popullit tonë. Ishte rruga e vetme. Rrugë të cilën ai kishte filluar që mot dhe do ta vazhdoi deri në rënje. Ndërkohë që veprimtaria e UÇK-s intensifikohej, kërkesat në veçanti për logjistik po rriteshin. Adrianit i besohet detyra e drejtimit të logjistikës. Bazat kryesore që lidhen me emrin e tij që funksionuan deri në fund si arterie kryesore e punëzimit lidheshin varg njëra me tjetërën nga mesi Shqipëris deri në cepet më të largëta të Kosovës. Krahas furnizimit e UÇK-s me armatim, Adriani do të marrë pjesë në aksionet kundër forcave policore sërbe, të cilat do të lidhin ngushtë me shokët Zahir Fajaziti, Muj Krasniqi, Ilir Konushelsi, Luan Haradinaj e të tjerë, kërkon të heronjët e vetë. Rënja e Zahir Fajazitit e kishte goditur rënd Adrianin. Një letër drejtuar vllajt Ilirit për Zahirin do të shkruante. Zahiri ishte trim e shkuar të rimit, dhe trimrit e ti një dit dhe të dalin sheshës. Miq të në kanë vrani një njeri që këtë Kosova është zërë me pasë qasishne. Edhe nështë ta një herë, 100 vjetë lënë një qasi burri. Por dhëmjet janë të përkoshme, ato bëhen forës me rrugën e qëllimit. Pasë rënjës e Zahirit, Adriani do të vazhdoj aktivitetin edhe mëmet dhe vëtshmëri se bashkë me shokë. Njërë në sijet e veçantë. Miti, i ushtri shlirimtare të Kosovës kishtë zënë të ndryqohi dhe iluzioni i të bërit të liris duke pritur pothihej. Rrugën e Adriani të nebo e shkel të përparimi, i cili nuk unda për asë një qas nga i. Rënjë atia te kishtë forcuar në rrugën që e priste përpara, a i bindëshëm për i përcil të hapat e Adrianit drejt lavdis, drejt rënjës për të mjetin qëllim. Ata
mbeten përjetësisht të bashkuar. Radhët e ushtrisë shërimtare të Kosovës po shtoheshin, idealet po selektoheshin.